A kanë një numër të kufizuar duash për para se të japim selam? Në kanë një numër të kufizuar, njëri ju mund të lutët sa të doj, po edhe nuk mund të kalojnë ekstrem, në qofë është me njërës, përshem është fut imam për njërzit dhe i kujtohet me bo dua për gjysmën e njërzve që i vinë men, ndërko që njërzit të të ikin të televizin, të të qohen, kështë që kur lutësh vetëm, pra që i e pa për gjithësi, atëherë mund të bësh dua, mund të bësh lutë, nuk ka se lloj problemi.